Pak det më përpara. Fjera Alba Panare, njëftoj se është infektuar me koronavirus, për herë të dy dhe është izoluar në shtëpi. Sa fund me gjatë një bashkëbisedime me ndjekësit, Fjera Alba Panare ka rrëfyer këtë periudhë dhe kjo gjë po i merr shpirtin. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reate fundet nga show Bizje Vendor. Fjera Alba Panare ka treguar se ka humbur shijen dhe në hatjen. Për këtë arsye, ajo ka rënë nga pesha. Katër ditët e saja të para kanë qenë më të vështira, që kur nisën simptomat, ajo tha se ka pasur dhimbje, ashtë sa nuk flija dot. Kam dy ditë që jam pak më e qetë dhe po e marrë vetën, ka thënë Fjera Alba Panare. Dërsa në pyetjen, si ndjeheni sot? Fjera Alba Panare thëtë, pak më letë, përveç kollës që më mori shpirtin.